Kryedemokrati Sali Berisha ka mbledhur kryesin këtë të shtunë në Selim Blu, nga ku njoftoi se më 22 dhjetor do të mbahet protestë kombëtare. Janë 7 rezoluta ndërkombëtare, të cilat sankcionojnë Shqipërinë narkoshtet, sankcionojnë zgjedhjet farsë elektorale dhe pa u zhvilluar disa prej tyre, sankcionojnë shtypjen dhe dhunimin e pluralizmit politik, sankcionojnë persekutimin politik të opozitës. Dhe kjo është një mbështetje jashtëzakonshme. Ne nuk mund ta përdorim si opozitë qaramane, por do e përdorim si opozitë sulmuese. Mendoj që data 22 dhjetor të jetë data e protestë parë të përgjithshme kombëtare, dhe ne duhet ta kemi të qartë se kryefjala e agjendës sonë do të jenë protestat. Kryefjala e agjendës sonë do të jenë vetëm protestat. Nuk kam asnjë shpresë përveç protestave. Mëtej Berisha njoftoi se Partia Demokratike do të tërhiqet nga çdo diskutim dhe proces me Partinë Socialiste. Unë mendoj dhe insistoj, Partia Demokratike me këtë rast ndërpret çdo lloj negociate, çdo lloj diskutimi, debati për çdo lloj personi me palën dhunuese. Berisha foli edhe për zgjedhjen e Endrit Shabanit në postin e avokatit të popullit, duke akuzuar qeverinë se manipuloi procesin. Firmosja e kukullës së tij Endri Shabani pa asnjë diskutim ka qenë një gabim i pa diskutueshëm i çdo njeri që ka firmosur. Kjo ka qenë një akt i nxituar dhe një gabim i çdo njeri që ka firmosur. Përsëri kërkoj ndjes publike, firmat janë tërhequr me firmë në çdo parim dhe çdo ligj. Ai nuk është kandidat i opozitës. Pretendimi se ishin firmat ato që zgjodhen është i padrejtë. Ishte vendimi i Edi Ramës për të mos respektuar asnjë princip, asnjë rregull për ta emëruar atë. Ndër të tjera, Berisha njoftoi se do të mbledh këshillin kombëtar për të analizuar situatën në të cilën ndodhet partia.